Të nderuar televizionistë, mirë se keni ardhur, jemi live në Best Channel. Me mua në panelin tim sot janë 4 të ftuar, të cilët i përkasin fushave dhe drejtimeve të ndryshme profesionale, por që prej 10 muajsh tashmë i ka bërë bashkë një temë aq sa aktuale, por edhe e nxehtë do ta quaj unë. Ekstremizmi. Kam bashkë me mua 4 aktorët kryesorë, duhet ta them, të organizatës së Qendrës së Bashkëpunimit Ndërfetar, të cilës prej 10 muajsh kanë marrë një projekt me emrin Rrisim Qëndrueshmërinë ndaj Ekstremizmit për një të ardhmen më të sigurt. Në bazë shkaku i gjithë këti organizimi apo projekti do t'a quhem është sepse shoqëria prej muajsh po kalon hendeqet vështira dhe rritja e frymës e ekstremizmit duke si kur përritet gjithnjë e me tepër. Për 10 muajsh kjo organizat ka bërë pun të madhe, duhet t'a themi, me grupët të ndryshme, si të ri, me median gjithashtu, dhe qëllimi vetën duhet t'a themi që është shumë humanitar. Unë i kam të 4 sot tëftuar në panelin tim kryesor. Kam zotin Sokol Lulqyraj dhe pastor Ilirian Gjonin nga QBNF-ja, të cilët i falenderoj për pranimin e ftesës, psikologën Eriona Hoxha nga organizatat të dëgjoj 366 dhe Radhira Kipin, i ri dhe pjesëmarrës në sesionet e zhvilluara gjatë kësaj kohe. Ky organizim ka ardhur fill pas një periudhe shumë të errët, jo vetëm për qytetin apo shtetin ton, por mbar globin, ku individi filloi një prirje apo të afrohej më tepër me teknologjinë. Ishte periudha e karantinimit ku ndryshoi jo vetëm mënyra e jetesës, por individi ndryshoi edhe fizionomin dhe psikologjinë e tij në tërësi. Çka e afroi atë më tepër me teknologjinë, ku dashje pa dashje shohim qasjen më të madhe të ekstremizmit. Dhe ky projekt, ky ishte pra fokusi i këtij projekti që mban emrin Rrisim Qëndrueshmërinë ndaj Ekstremizmit për një të ardhmen më të sigurt, ose thënë ndryshe Safe Future. Unë për ta sqaruar më tepër dhe për ta shpjeguar më tepër ku konsiston ky projekt dhe cilat janë benefitet e marra deri në këtë fazë të cilin ai ka arritur, ftoj aktorët kryesor dhe organizatorët, do ta themi, për të na shpjeguar më tepër ku konsiston qëllimit, objektiva dhe synimet të cilat ka arritur deri tani. Zoti Sokol, unë të falenderoj edhe një herë për ftesën. Si fillim duhet ta nisja me një prezantim për publikun që mund t'i njohë për ndoshta edhe jo. E nisim nga e djathta apo e majta? Po e nisim nga e djathta, duke qenë se janë të aktorët më kryesorë, do ta them. Atyre. Mi mbrëma ju, mi mbrëma teleshikues, është kënaqësi që ne kemi mundësi dhe falenderojmë televizionin tuaj për hapësirën që na jep për të promovuar vlerat për të cilët Qendra Bashkëpunimi Ndërfetar ka kohë që punon dhe kontribuon në qytetin tonë, por konkretisht sot këtu jemi për të paraqitur projektin ambicios, cilin kemi 10 muaj që e zbatojmë, falë mbështetjes financiare të Ambasadës së Bashkuarit të Amerikës. Njëkohësisht falenderoj liderat tanë fetar, të cilët kanë qenë kontribuesit kryesor, jo vetëm gjatë gjithë këtyre dy dekadave të fundit, por kanë qenë gjithmonë promotor në mbështetje për hapësirat dhe projektet që ne krijojmë dhe zbatojmë pikërisht për të ndikuar pozitivisht në këtë drejtim. Atëherë, pa. Ja kaloj. Po, falenderoj. Unë jam Eriona Hoxha, psikologe klinike, por sot vi si përfaqësuese shoqatës për shërbime psikosociale të dëgjoj 366, i përbër nga kolegët e tjera psikologë, dhe ne kemi ofruar leptimin pjesën që ka lidhje me aspekte psikologjike dhe ndoshta pastaj më gjatë. Po, ndoshta personi që ka qasjen e të afër kundrejt problemeve psikologjike. Zoti Ilirian, pastor Ilirian Gjoni, falenderoj që më pranuar keni sot me ne. Pa, falenderoj për ftesën. Që e thatë pastor, profesor i Komitetit Ngjillor, po njëkohësisht dhe antar i Këshillit Drejtues të Qendrës së Bashkëpunimit Ndërfetar, edhe siç e përmendi edhe Sokoli që kemi një provojë të mirë të bashkëpunimit dhe atë vullnetin e mirë nga liderat fetar për bashkëpunuar, për të ngritur ura komunikimi, dialogu mes nesh, vetë si komunitet fetare, dhe për kontribuar në shoqërinë shqiptare. Ndodhet me ne dhe Radhira Kipi, një përfaqësues si rinis dhe pjesëmarrës në sesionet e organizuara deri tani. Faleminderit. Radhira Kipi, siç më prezantuat dhe ju, sigurisht edhe pjesë e Këshillit Bashkiak Elbasan, antar i këshillit,
Ky projekt në fakt ka dhënë shumë benefite për moshën e re nga 5 sekte fetare që ne që ishin pjesë trajnimeve, pjesë komuniteteve fetare. Dhe sigurisht në këto trajnime mbi 20 të rinj kanë ndjekur trajnime të ndryshme për të rritur aftësitë e tyre se si të menaxhojnë raste konflikti dhe për të ulur ekstremizmin në botë. Po. Por gjithçka ka një ngjitje. Edhe ky projekt besoj që ka pasur një filles, një zhvillim edhe më tej. Zoti më dëgjoi, unë doja ta di si filloi, kush ishte ai indikacioni, indicia e parë të cilin ju ndërmorët të hapë për të zhvilluar të projekt. Viti që sa bëllam pas, viti 20, filloi me një citushë të rysnit madhe për gjithë Shqipërinë, edhe ne në mars u ballafaqua me Covidin i cili me hapa galopante filloi të trysnoi jetët tona në përgjithësi dhe të përballemi me sfida shumë të vështira dhe një nga më kryesoret që mori indicien këj projekt ishte mbyllja, në atë mbyllje ku të rinjt fillun të jenë jo më në shkolla, por të përdorin shumë internetin për familje dhe në këtë kohë ato fillun të marrin informacione shumë më tepër, të shumë fishta, informacione që jo gjithmonë kanë qenë të drejta, të vërteta apo të rregullta. Dhe nga kjo piknisje filloi dhe një trysnie e madhe e këtyre dhe ne i hasëm me ardhjën e verës, ne pam se si niveli konfliktual i të rinjve filloi të shfaqej në grupe të ndryshme, sapo u bën hapat e para të lirisë të veprimit me orë të cunguara, hapja pjesore, dhe kjo na detyroi që ne të fillojmë të gjejmë rrugë dhe diskutojmë në mbledhjet tona të bordit dhe pam të nevojshme që në këtë situatë me njëherë të rabizojmë këtë ide duke komunikuar edhe me organizatat partneret të këti projekti, që i falenderojt për bashkëpunimin tonë, sepse ne kemi ka hershëm, pra me të dëgjoj 366, që është një organizatë shumë produktive në qytetin tonë, që ka të bëj pikërisht me qasjen e shërbimit psikologjik për të gjithë grupmoshat, jo vetëm për fëmijët dhe të rritë, por dhe të rriturit, dhe një kohësisht ne komunikua me organizatën tjetër që është për menaxhimin e konflikteve, Fondacioni Zgjidhjes Konflikteve, me qendër në Tiranë, me të cilët zhvilluam apo bëm një akt marrëveshje pikërisht në këtë drejtim para se të nisim projektin, njëkohësisht me drejtorinë arsimore, të cilën ne kemi partner të përhershëm dhe të kahershëm, njëkohësisht edhe me zyrën e policimit të komunitet. Këto 5 aktorë ulën dhe vërtet realizuan këtë projekt duke dhënë skundën për të ecur përpara dhe ne menjëherë i bëm konturët e projektit, i paraqitëm dhe falë natyrisht bujarisë dhe profesionalizmit të këshillit të analizuar të projekteve pra në ambasadës amerikane, ne morëm këtë grant dhe nisëm një herë punën duke filluar me aktivitetin e parë që ishte në të gjithë majmense dhe televizioni juaj ka shpërndar, ka qenë një takim me seriozitetin e dur ku ka qenë në hapje, jo vetëm liderat fetar, por prefekti i Elbasanit, kryetari i bashkisë, drejtori i policisë, drejtori i drejtorisë arsimore dhe të gjithë organizatat partnere, dhe ka pas impaktin serios që ditën e parë dhe me këtë ritëm ka vazhduar në çdo aktivitet. Dhe aktiviteti i radhës që ishte që filloi fillim pas kësaj ishin 5 sesione informimi dhe diskutimi me të rinjt në 5 komunitete ose në 5 zona që vetë liderat fetar në mbledhje i caktuan ose i parapan si zona si cënueshmëri disi më të lartë se sa në të tjera. Pra bësh fjalë për 3 bloqe apo zona të qytetit dhe 2 zona apo periferi të Elbasanit, siç ishte Fusha Mbret dhe Pratashëshi dhe njëkohësisht edhe Mengël. Kto. Dhe unë do kisha dëshirë Raxhi ka qenë një pjesëtar i takimit, një prej takimeve në zonën atje. Njëkohësisht edhe pastori Liri ka qenë
por në të njëjtin takim ka qenë eksperti i cili analizoi dhe përqasi këto si thosh diskutimin dhe moderoi diskutimin se si ne mund të parandalojmë ekstremizmin në qasje fetare, por jo vetëm. Po, po thua që si fillim ulët një ide, pastaj u shtjellua në plane të cilat u ndan në sesionet përkatëse. Për ta bërë më të qartë rubrikun, unë kisha një pyetje dhe për këtë pyetje duhet t'jap më tepër psikologës. Fat që ky projekt nisi fill disi pas përfundimit të karantinës. Dhe një pyetje që më vjen natyrshëm është që ekstremizmi, a është diçka e lindur apo cila kultivohet gjatë rrethanave të jetës? Më vjen kjo pyetje nga fakti që sapo ka mbaruar karantina, qasja e madhe që individët kanë pas ndaj rrjeteve sociale, përballje me grupe të ndryshme, mbasi ka bërë disi ekstremist njerëzit brenda vetes, duke pas një lidhje më tepër me fen, është diçka e lindur mendoni apo është diçka që kultivohet në bazë të rrjedhojave që ne kemi? Tani spart nga fundi, kur e lidhet me fen ekstremizmin jo detyrimisht. Nëse do flasim për internetin, për rrjetet sociale që tani janë më shumë të aksesueshëm, gjuha urrëties do thoja, fraza për ekstremizmin, për radikalizmin nuk janë vetëm në drejtim të besimit, pasinin edhe për koncepte, për sa i kemi vëzhguar, edhe përmjet Unionit të Gazetarëve, në ato komisionet që neve kemi bërë të përmuajshme, kemi vënë re që nuk ka qenë vetëm në drejtim të besimit fetar, le të themi, nuk janë sharë njerëzit aty sepse i përkasim një besimi fetar. Ajo që do thoja unë është nuk mund të mendojmë që ekstremizmi është diçka e lindur. Kuptohet është diçka e kultivuar normalisht, neve të gjithë jemi antar të një familje, ne jemi pjesë të një shoqërie, ne kemi zgjedhur të bëjmë një profesion dhe ndoshta aty jo detyrimisht po themi, por për kënaqësi ose sepse e ndjejmë në mentalitet që të afrohemi me grupe të veçanta, mund të ta kultivojmë dhe këtë pjesën për ekstremizmin, por absolutisht nuk mund të mendoj që është diçka e lindur. Njeriu lind një qenie e pastër, pastaj i përgjat rritjes, le të themi, fillon edhe ka këto qasje që në këndvështrimin e njerëzve të tjerë mund të jenë të gabuara ose jo. Unë mund të them me bindje që shoqata për shërbime psikosociale të dëgjoj 366, ashtu sikur se thashë në fillim, jemi një grup kolegësh psikologe të orientimeve të ndryshme, mund të thoja profesionale në këtë drejtim, e pranuam me shumë kënaqësi, kemi pasur edhe të tjera, le të themi, marrëdhënie pune me ÇBNF-n, ka qenë një qasje shumë pozitive dhe kjo, na ka ndihmuar neve, le të themi, të rritemi si profesionistë, sepse hynte tek ato tema që janë sfidë për profesionistët në fushën e psikologjisë, të besimit, pse jo, puna sociale dhe kështu më radh. Pra, le të themi, çfarë përmban fusha sociale ishte një temë që sfidon. Thelbi i projektit janë të rinj dhe normalisht, duke qenë se ky ishte një shërbim që do ofrohej vullnetarisht, neve patëm edhe atë kënaqësinë që po bënim diçka për qytetin ton. Kuptohet ekstremizmi është një term shumë i gjerë, por ama ky projekt dua të theksoj që ishte brenda qarkut Elbasanit dhe u vëzhguan ato faqe ku le të themi lexues dhe shkrues apo komentues ishin në qytetarët e Elbasanit. Mendojmë se kemi bërë detyrën që i takon çdo qytetari për të bërë për profesionin që mbulojmë psikologën. Po. Një pyetje unë kisha për ju zoti Gjoni. Si duhet të jetë puna me komunitetin që të kemi sa më pak sjellje ekstremiste? Shumë dhe mirë. Për parë kësë ndjone të temë përsëri të këshfar kolegja tha, besoj që të gjithë lindim si qenet pafaqme. Dhe të trupës dhe sa rritimi, ndikimin që i komunitetit, ndikimin i familjes, ndikimin i shoqëris, ndikimin i shokve, shokjit në klasë, e kështu në radhë, ndikon që edhe kemi zgjedhë çdo ditë të jemi pozitiv, apo që të jemi të bëmi negativ. Tani, ajo periudhë 2020, në la të gjithë të frustruar, në la të gjithë me ankthin, me pasigurinë, me frikën që si duhet të ardhmja, dhe sepse u brek siguria, cilit për nesh, u brek ekonomia, cilit për nesh, dhe këto në lanë me pasigurinë me të pikëve shumë të mëdha. Dhe kuptohet që në këto momente, ndoshta instinktin cilit për nesh është që të mendojmë për vetën tonë, edhe mos mendojmë për tjetrin, që është ndryshe si ne, pra komunitetet. Edhe pak më parë, se të thonë, emisionin përbizoni mes ne si kolege, pa flisim që kemi një problem si fërësi shqyqin shqiptare, që i vem shumë theksin etiketimet, etiketave.
Marshka sot ishte interesante në një shkëmbim në Twitter. Ambasadorja Fjalliu i King, është e Bashkuar Amerikës, kishte bërë një postim nga vizita e saj në Pogadec para dy ditësh, edhe kishte nxjerrë aty në takim që kishte pasur me këngëtarën e famshme të Pogadecit, Fjalimin Baliu. Dhe një nga komentuesit i thotë që rroft misia shqiptare kineze. Don ndoshta ishte i nxitur nga etnia dhe nga preardhja e zonjës Felkim, edhe don që është shumë ofenduese për një shtetëse të Shtetit Bashkuar të Amerikës, as më tepër profesorë të Shtetit Bashkuar të Amerikës, që të japi insinuata në lidhje me një kom tjetër. Pra duke bazuar tek gjinia, tek paca, dhe pamja e të tjera. Dhe komenti përgjigje që i dha filozofëtorë nuk vënoi rreth shumë shpejt, ishte përgjigje shumë e bukur me shumë kulturë, me shumë gjentilesë, edhe për të ulur konfliktin. Edhe më bëhet mendoj që po të kishin që persona të tjerë, do fillonte debati ofendimi mas ofendimi, ti më ofendon, të ofendoj, edhe kështu është fillon ekstremizmin, ne mendon ekstremizmin si një gjë të frikshme, një monster. Por fillon këtë gjë dhe ju i kim e ftoi tha, nuk e di nga si e nisur. Unë përfaqësoj një komp të madh siç është kombi amerikan, të ftoj të vish në ambasadën amerikane, të takosh me mua për një çaj, për një kafe, të shpjegoj se ku qëndron ajo që unë përfaqësoj dhe çfarë unë po jam duke folur, dhe ti të më shpjegosh mua që pse ti mendon që është një misi shqiptare kineze ku përfaqësoj një komp tjetër siç është Amerika. Edhe kjo është vërtet për ta, si them, për ta hequr ato fitilet, për t'i fikur fitilet, për ta ulur të gjithë tension kaq të madh. Është shkalla e parangjitjes, për një frymë. Më pëlqeu edhe përgjigjja e këtij komentuesi, dyshoj nëse ishte personi i real, sepse kishte një emër tjetër, një nickname tjetër, por tha, "Ok, shumë faleminderit për ftesën. Fakta është fat shumë i madh të ftojtë në ambasadën e Shtetit Bashkuar të Amerikës për të folur, për të pirë një çaj, një kafe, patjetër do të vi, do të flasim, diskutojmë në lidhje me këtë çështje." Për mua ky është një shembull që duhet marrim sim të gjithë ne si shoqëri. Që se si mund të diskutoshe për të ullur këto tensionet edhe këto grindjet e këtë. Ky është thelbi i projektit tonë, që nuk është thjesht, se kolë përbëndi shumë mirë që bon sensi apo gatishmëria fjallë ambasadës amerikane që një nga donatorat kërësorë, apo gjithë këtyre aktorëve që e përmendin, fjallë institucione, bashkia, prefektura, fjallë policia, zyra vendore arsimore, që BNF-ja, të dëgjohet 366 dhe aktorëve tjerë, por është e gjithë komunitetit. Dhe të komunitetit për fjallet kërësisht fel që fokus ka qenë tek të rind, sepse pa përfshirën këtë të rive, në thjesht jemi duke bërë një projekt të radhës, për të thënë që jemi në regull, një studim të radhës, edhe kaq. Por ne kemi synuar të angazhojmë të rinjt, të dialogojmë me të rinjt, të trajnojmë, të mësojmë se si ata të mësojnë këtë gjunë të dialogimit, të pranojnë tjetrin që është ndryshe nga ata, edhe se si mund të ngrejmë këto ura bashkëpunimi. Dhe njëkohësisht për të punuar me familjen që është njësia bazë e shoqërisë. Dhe pas sa duke vazhduar vetëm te. Nga ndër një gjë që kemi parë shumë e rëndësishme, por që është vazhdon të jetë sfida që rol kryesor kyç luajmë dhe ne si krer fetar, si lider fetar. Sepse nëse ne nuk vazhdojmë ta përçojmë, vazhdojmë që ta themi vazhdimisht rolin e rëndësishëm që luajmë dialogu, të shtrim dorën e paqes, të mirëkuptimit mes njëri tjetrit. Nuk ka pranimin e tjetrit që është ndryshe. Absolutisht, absolutisht, kjo është shumë e rëndësishme. Duhet që gjuaja jonë e përditshme të përfshihet të dialogojmë në mënyrë të kulturuar, të pranojmë atë që është ndryshe. Domethënë edhe me disa njerëz që, okay, pse ke veshur këtë me ngjyrë jeshile, nuk ke veshur ngjyrën e kuqe që veshun zakonisht, kënd ta pranoj ose pse flokët i ke kështu dhe nuk i ke në këtë mënyrë tjetër, ose pse je me xhinse dhe nuk je me, ku je me pantallon të rital. Po, ndoshta kjo është influencuar edhe nga shumë gjëra që na ndodhin në jetë si politika apo që janë të ngjyrosura, në thonjsa. Kemi pa dhe fmi të vejgjë që sot janë të njërosur, mos në shpirt njërosin dhe... Absolutisht, absolutisht. Në fakt, unë kam përjetuar dhe me fëmi dhe mi, kur vini nga shkolla, në njëherë, gjatë kohës ishe dhe fushata elektorale dhe së koli përmendi që situata politikë ndikojë që këtë negativisht. Sepse ne përsëri fatkesish në ndamë me të që, oke, okay, unë jam i këti kampi, ti e këti kampi, unë jam e këte parti, këte në parti, dhe kemi njërë ndomë që edhe Rona mund të thotë shumë mirë dhe nga provojësat për ditëshmërisht që edhe në familje janë zënë. Burë e grua, apo prindit me fëmijë që okay, për kratë kundës politike. Edhe ndikon dhe më me që fëmijë të mi vishin në njerë dhe vishin të shumë me ca slogane politike që këshin në gjurë në rrugë, apo këshin në gjurë në televizion, apo dhe nga fëmijë të tjerë. Kjo bëdhë të te mediatikë, është shumë. Mesazhi që janë në fëmijë të mi dhe fëmijë të tjerë ka qenë që, shiko, keqim babi, ju i një fëmijë, du të ashijoni jetën, të akzoni jetën e plotësinë e saj, edhe nuk kënë që duhet politike, nuk ka që duhet kjo gjagji, apo kjo gjagji tjetër, apo kjo teta tjetër, ju studioni, mësoni, bëni fëmijë të mbarë,
knaqni mamën dhe babën dhe të jeni qytetarë të denjë të këtij vendi. Një mesazh që kemi thënë dhe shumë fëmijëve apo dhe trive që shijoni jetën, jeni duke u rritur, lerni politikën për këto gjaxhe të tëta që merren me këtë politikë, mos dini shembull të tyre fjalë negative. Kështu do të them që prindërt si qytetarë secili për nesh, pastaj edhe me gjithë rolin përgjithësi që kemi këtu, ne kemi nga Këshilli Bashkiak këtu, kemi psikolog, kemi kërë fetar, sokoni edhe unë kemi dhe fatën tim dhe pjesar të Këshillit të Sigurisë bashkë me kolegët të tjerë tonë, felditra fetar, që në çdo nivel, detyrës institucioneve, kush që tjetë të përqojmë mesajin e bashkëpunimit të paqes, në një që të ullim këto gjuhën e urrejtjes, gjuhën e ndasive. Pra me kohë të thashë është një projekt shumë humanitar në vetë vete. Kemi dhe Radhin, i cili vjen si përfaqësues nga Këshilli Bashkiak, por gjithashtu edhe pjesëmarrës në sesionet e ndryshme të zhvilluara. Radhi, duke qenë se edhe vetë në një moshë relativisht të re, duke qenë se edhe pranë rinisë më tepër, cilat janë ato vatrat e nxehta të konflikteve midis rinisë? Siç u thash edhe pak më parë, pjesë të trajnimeve kanë qenë të rinj nga 5 sekte të ndryshme fetare, komunitete fetare. Dhe në këto trajnime sigurisht fillimisht ne duhet pranonim tjetrin ose ndryshimin e fesë që ka tjetri dhe sigurisht të kishim një diskutim të frytshëm. Në sesionet që ne kemi ndjekur kemi patur trajner të ndryshëm të cilët kanë dhënë njohuri të bazë mbi menaxhimin e konflikteve por dhe lidhur me psikologjinë dhe mund të them sigurisht që diskutimet tona në fakt nuk ishin të mbaruar, saqë Sokoli kishte momente që vinte dhe na ndërpriste dhe thoshte akoma do rrini këtu apo akoma do vazhdoni, kështu që ka qenë shumë e frytshme. Për ta parë në një këndvështrim profesional problemet e rinisë, unë dua të pyes dhe psikologën. Cilat janë psikologët më të mëdha të moshës së rinisë në tërësi? Atëherë, ky projekt, ashtu si ku përmend edhe në para folësit, kishte synim që të arrinte target group që ishin të rrit. Vetë ne grupi psikologëve, por edhe stafi mund të quajmë në këtë pikë aktorët e tjerë, u morëm me përgatitjen e sesioneve psikoedukues. Që do të thoshte kontributi jonë si psikologi ishte drejt për drejt me të rinë dhe për të folur mbi problematika që ata i shqetësonin. Janë realizuar diku të 6 sesionet të tila, gjithashtu dhe pyetësor, pa i hequr asnjë pikë nga rëndësia që pyetësorët patën në këtë le të themi analizë të gjithë këti projekti 10 mujor, duhet ishin të përfshire moshat nga 15 deri në 35 vjeç, por duke qenë se në ato sesione kishte edhe më të mëdhenj, le të themi se mosha 35 vjeç, atëherë në pyetësor ne kemi nxjerr edhe zërat e veçanta, analizat e veçanta edhe për këtë grup mosh. Problematikat që lidhen sot me të rinjt janë të gjitha llojeve, mund të thoja. Kjo fillon që tek problematikat në familje. Familja në tërësi është ai ambienti që duhet të ofrojë siguri, mbrojtje, orientimin për një rrugëtim drejt një profesioni, drejt një shkollimi, le të themi, sepse do jenë nesër prindër edhe qytetarë të denjë të këtij vendi. Ka shumë problematika familje shqiptare, kjo për çështje që lidhen me politikën, çështje që lidhen me ekonominë, gjëra që neve kemi dashur në këtë projekt ju qëndrojmë larg si shkaktar po themi, por jo të qëndrojmë larg të rinjve që kanë qenë të përfshirë në to. Një problematike të rinjve sot është punësimi. Është shumë vështirë që të punësohen, sepse edhe shkollimi deri diku ka çeduar. Po të mendoja si psikologë dhe për rastet që un kam, është shumë e vështirë terapinë që duan të ndjekin të rinj gjithmonë, le të themi, do t'i bëhen barr familjes. Dhe kjo nuk është e lehtë për egon dhe karakterin e një personi që duke u rritur. Problematikat të tjera janë konfliktet që krijojnë nga hiçi, mund ta quajmë. Pjesa e internetit në këto kohë, rrjetet sociale kanë bërë punën e tyre. Kjo ka ndodhur edhe midis fëmijëve që në moshat më të vogla janë totalisht shumë të ndikuar nga telefoni dhe kjo është pak edhe problematike e stilit të prindërimit të tyre. Shpeshherë ju lihet telefoni, sidomos në kohën e pandemisë, i pakontrolluar.
i pa skanuar informacionin që ata do shikonin aty. Patëm një luft me telefona duke u thënë fëmijëve mos, por pastaj patëm një qasje të menjëhershme duke i thënë merre se do të duhet për shkollën. Dhe nëse do kishte nga ata fëmijë që kohën e lirë kalonin ndryshe nga bashkëmoshatarët që rrinin duke luajtur në telefon apo TikTok e gjëra me radhë, programacione që ato i argëtojnë, u kthye në një mjet pune dhe shumë i rëndësishëm për arsimimin, çka do të thotë një paradoks krijovi, po këtu na krijovi një konfuzion, se pastaj fëmijët filluan të mendojnë që ore ta mbajmë telefonin apo mos ta mbajmë telefonin. Ashtu sikurse ka edhe një gjë tjetër që në rrjetet sociale është shumë më lehtë që të flasësh me një lloj gjuhe. Fëmijët dhe të rinj sot janë shumë të ekspozuar ndaj mesazheve, ndaj pamjeve, le të themi dhunshme, pornografike, me një gjuhë të ashpër që nuk i ndihmon as pak në zhvillim. Ashtu sikurse nuk ndihmon edhe të rinj që pastaj fillojnë edhe për hir të stadeve moshore ku janë dhe të karakterit që kanë gjithmonë të veçantë njëri nga tjetri, të krijojnë këto konflikte dhe të dalin jashtë atyre kornizave të rrjeteve sociale. Kemi dëgjuar edhe në media që lëm takime, po ndonjëherë janë dhaj shumë të qarta dhe të dukshme në rrjetet sociale, takojmë kush je, kush nuk je. Dhe pastaj kanë vazhduar debatin edhe ka pasur edhe pasoja. A keni spikatur sjellje të çuditshme gjatë trajnimeve tuaja si psikologët mbetemi tek ekstremizmi? Cilat janë ato sjellje që duket sikur influencojnë më tepër ekstremizmin? Unë kam qenë edhe pjesë në një nga takimet, do doja ta mbaja të fshehtë në këtë rast, ku të rinjtë aty edhe folën për elementë të veçantë të atij grupimi të rinjsh, që kishin pasur dhe e kishin menaxhuar midis njëri tjetrit edhe me hoxhën, le të themi, të atij grupi dhe të xhamis ku ata shkonin. Që kështu e kishin menaxhuar aty. Ky projekt nuk donte në asnjë moment që të penalizonte të rinjt, t'i çonte ata, le të themi, në dyert e policisë, gjykatës, t'i dënonte apo kështu me radhë. Ne donim të krijonim grupe të rinj që të arrinin të ishin syrë në komunitet, syrë për bashkëmoshatarët e tyre që po i largohen grupeve shoqërore dhe po shfaqnin sjellje që në plan të parë duket që nuk janë normale, dhe t'i ndihmonin kush më mirë se vetë të rinjt. Prandaj u synua që të trajnohen të rinjt dhe ato që ne quajm, le të themi shkencërisht peer to peer, që të ndihmonin vetë të rinjt më mirë se ata vetë me gjuhën që kuptojnë, sepse shpeshherë edhe gjuha e ekspertëve ose më të rriturve ju vjen si çështje morale. Zoti Lundigjuraj, cilat janë format të shfaqjes së ekstremizmit? Format e ekstremizmit janë, si që thamë dhe pastori Iliri edhe Eriona, janë disa, janë shumë qasje, por ato fillojnë qyke më të voglat dhe pikërisht ne zgjodhëm sesionet informuese në 5 rajone ku morën pjesë më shumë se 100 të rinj dhe disa të rritur, duke i sqaruar në përmjet ekspertë dhe përkatës se cilat janë format e qasjes. Pra duke filluar që nga tërheqja një individi, duke ndetur veç, duke bërë më i mbyllur, apo duke treguar raste agresivitetit që janë të dukshme, duke qeni përjashtuar, format dhe qaset janë të ndryshme. Por ajo që ishte e rëndësishme, ishte pikërisht që ne të jipim të lloj informacionit të rive, që këto vetë të kuptoshin se është shumë rëndësishme për të mbajtur komunitete të qëndrueshme dhe të sigurta ndaj çdo çasje ekstremizmi, ka nevojë për të gjithë aktorët. Dhe qëllimi kryesor i këtij projekti ishte dhe është, si gjithmonë edhe e qendrës bashkëpunimit, është parandalimi, shumë i rëndësishëm parandalimi se sakurimi, e thonë të gjithë. Në çdo lloj le të themi fenomeni, ky është një postulat i përhershëm. Pra më mirë të kujdesemi që dhe ajo që ne doshim që bëm këto informacione me të rritë diskutimet, ishte se si këto vetë e para të mbronin njëri tjetrin, të ishin sa më afër dhe sa më dashamirë, jo vetëm me njëri tjetrin, por dhe të ndryshmin, dhe me atë që është më pak më i dobët apo më i cënueshëm se të tjerët, pra që të kuptojmë sepse nga gjërat vogla rrjedhin ekstremitetet të mëdha. Dhe pikërisht kjo në dha frutet e veta, sepse në aty përzgjodhëm mbi 20 rinj që u kaluan në hapin e dytë, që ishte trajnimi jo vetëm
psikoedukues për të pas një edukim të plot në aspektin e qasjeve dhe sjelljeve ekstremiste, por njëkohësisht i bëm dhe trajnimin për të menaxhuar konfliktet që këto vetë janë kontribues direkt në komunitetet e tyre dhe më gjerë për të qenë një instrument shumë i rëndësishëm tek vetë rrit. Dhe të rritë sot ka nevojë për modele. Por shumë mirë kur modele dalin nga vetë, sepse nëse modelet i importojmë, gjithmonë janë jo komode për vetë faktin, sepse janë jetojnë në një ambient tjetër, në një situatë tjetër, kulturë tjetër dhe nuk mund të jenë të barabartë. Ne në përgjithësi në për projektet tona mundohemi që të jetë kama kryesore që të mbaj peshën, të jetë gjithë përfshirja dhe vlerësimi i gjithë secilit. Këto janë shumë të rëndësishme dhe pikërisht për të ecë paralel ne zgjodhëm dhe një aktivitet tjetër jo pak i rëndësishëm që ka të bëjë me gazetarët, ku dhe ti vetë ke qenë pranishme në tre sesionet, ku i pari ishte sesion informim, diskutimi për të kuptuar sa dim ne me njëri tjetën dhe ju në shtruat një pyetësori nga cilët ne dolen edhe ato të themi 2-3 probleme ose ide se si duhet qasëshim ne. Në sesionin e dytë patëm gjithë fetarët që dhan një informacion të plot, le të themi prajsa na i pte koha, sepse në një ditë nuk mund të marrësh ai, por për strukturën organizative, për mënyrën, për etikën e të folurit, etikën e komunikimit, etikën se si gazetarët duhet të shkojnë, atë që ju tha dikush nga ju që ne jo të gjithë jemi profesionistë për të marrë me këtë fushë dhe ndoshta me një lajm apo me një intervistë me qasje të gabuar mund të ndikojmë negativisht edhe në opinionin e shikuesve që e përcjellin apo e shohin këtë lajm, sepse është shumë e rëndësishme të jemi të kujdesshëm ke formati, sepse shpesh duhet të ndajmë rastin, ngjarjen nga fenomeni. Nëse një ngjarje mund ndodhi, është një ngjarje që s'është nevoja ta marrë vesh gjithë Shqipëria se ndodhi një diçka, një aksidental apo, por kur është fenomen që duhet vënë këmbana alarmit, atëherë le të angazhohemi të gjithë që si të gjejmë rrugët e mundësuit për ta penguar. Dhe e treta ka qenë që ju vetë dhe ajo më pëlqeu shumë në sesionin e tretë mas 2 muajsh, pra kozgjatja ishte pikërisht ajo për të reflektuar në ju vetë, në sesionit të tretë ju dolet me një rezolut ku vetë përcaktuat ju si gazetarë të Unionit Gazetarëve të Elbasanit, që i falenderoj sepse edhe Unioni, nëse arrova në fillim, Unioni ishte një nga partnerët kryesor, që është dhe kryetari i Unionit është zbashku me ne në komisionin analitik të rasteve, ju vetë dolet me konkluzionin që duhet të japim një hapësirë më pak gjuhës urrejtjes edhe ke politikanët, se përkonte pikërisht dhe me kohën e zgjedhjeve, që duhet sa më pak hapësirë të japim, të vlerësojmë ato që përdorin gjuhën rrejtje dhe më shumë hapësirë ato që kanë forcën e logjikës dhe argumentin bindës për të shkuar përpara dhe për të kontribuar. Këto kanë qenë tre aktivitete shumë të rëndësishme që u konkluduan me atë raport analitik që ne e kemi dhe në broshurë që e kemi ndarë dhe ke institucionet e interesuara, ku me saktësi dhe me një qëmtim të thjesht për të kuptueshëm, janë piketat se si cilido nga aktorët që është, le të themi, relevant në këtë fushë që lidhet, mund të përdori si një manual në punën e përditshme për të qenë produktiv dhe parandalus në këtë për cilën ne po themi. Dhe gjithë ky angazhim i gjithë këtyre aktorëve na bëri që ne të jemi optimist dhe për rezultatet që vërtet e ceku pak Eriona për komisionin që ishte dhe aktiviteti i gjashtë, komisioni analitik i të gjithë le të themi bashkëbizetimeve që vetë të rriturit lider fetar bishin dhe bin të këj komision në përmjet dhe drejtorisë arsimore, në përmjet 366, Unionin Gazetarëve, duke analizuar qasjet e gjuhës urrejtjes dhe gjetjet tona kanë qenë para gjuha urrejtjes në sfond politik është ka qenë në shkallën siperore, shumë e rëndë, pra gati në pamundësim për t'i bërë balë, sepse janë ai shumë që e përdorin dhe nuk dim
nuk dim, por ndoshta kjo na bën që ne të shikojmë se si mund të gjejmë një mënyrë tjetër për ndërgjegjësimin, se si ne të gjejmë rrugët për të sfumuar këtë lloj urrëqasje, gjurrëtie. Sepse ne vëmë edhe një gjë tjetër, më fal që të ndërpres sokol. Që ne vërtet po flisnim për këtë pjesën e politikës, po edhe për modelet, po harrojmë që edhe vetë kishte nga ato lider politikë që folën në mënyrë ekstreme për gjuhën. Dhe ne munduam që të shikonim, kuptohet me seriozitet këto lloj komentesh se deri në çpik arrinin, për të nxjerr pasaj konkluzionet që komisioni ka nxjerr. Dhe komisioni nxori dhe le të themi rezultatin tjetër ku gjuha urrëties ka pas me sfond dhe fetar, por që kanë qenë me dialekt që ne e kuptojmë si jashtë territorit të Shqipërisë, si të diasporës nga përdorimi i gjuhës shqipe me shumë gabime ato janë ne e përcaktum si individ që mund t'je real, por që nuk janë brenda kufirit bashkisë tonë, ku ne si projekt, por jo se ne nuk interesohemi për ato, dhe ajo është një pjesë që ne do mendojmë se si mund të ndikojmë dhe tek ata, sepse ne kemi pas dhe aktivitete jashtë kufive të Shqipërisë si qendër fetare, jo në përmjet këti projektit, por që duhet të shikojmë dhe këtë model. Ndërsa për rastet, kemi pas 2-3 raste mrena bashkisë me informacionet që kemi pas nga njëri tjetri dhe kemi kontaktuar personalisht duke me këto të ri që kanë thanë dikush e kemi thanë për me shaka, por jo nuk kemi këte ose kanë vëzete. A është të tjeshtë identifikimi këtyre rasteve? Jo, nuk është i kollajt, sepse shumë nga rrjetet sociale që përdorin në terma dhe forma urrëtie. Në fakt do të dija, a është një punë në risk caktimi dhe... Po thume rrezik? Po. Jo, kjo që bëjmë ne, qëllimi i projekti tonë, ishte ndihma konkrete për individ të ndryshëm, që ata mos të binë në gabime, sepse shumë vetë vinë në gabime pa patur informacionin e nevojshëm. Sepse liderët fetarë, të komunitetet vetona fetare, që cilët do t'i falenderoj sërisht për larkëpamësinë dhe seriozitetin dhe sinqeritetin me të cilën ato përballen dhe argumentojnë me komunitetet e tyre. Por ne kemi fatkeqësisht ka shumë individ nga të gjithë komunitetet që me egon personale të ditur i diçkaje marrin informacionin nga interneti të pa filtruara. Nëse ti nuk i merr informacionet nga kulturën fetare, nga vetë liderët fetarë që janë të shkolluar dhe të janë të mirë përgatitur pikërisht për këtë, ti do gabosh, nuk mund, ato janë qasje autentike të veçanta dhe gjithë të cili shpreh, merr një frazë, nuk mund të marrësh një frazë nga librat e shenjtë 2000 vjet më parë dhe ta përdorësh si aktuale, në një kohë që kanë shumë nevojë për çdo gjë thot në vendin e duhur dhe në kohën e duhur. Kështu që këto janë ato elementë që ne mundohemi vetë ti sfumojmë duke përdorur pikërisht të rinjt që informacioni i tyre nëse kanë ke një shok i veti që kanë këte, ato me njerë me pastorin e tyre, me imamin e tyre, me priftin e tyre, mund të flasin dhe për nuk është ky qëllimi dhe policimi, zyra policimi në komunitet, edhe ajo që ka qenë pjesë e këti projekti, e kemi pas pikërisht për të qenë ndimtare, apo ne ndimtare të komunitetit, ato e ngrenë mënyrë permanente, që ne vetëm nuk bëjmë, nuk është qëllimi jonë të persekutojmë njerëzit, është shumë gabim, dhe ne këte qasje duhet të fusim, kështë qëllimi projekti. Po, unë duhet të pjese pak pastorit, a jeni optimist dheri tashmë sa keni arritur me projektin, nuk ishen se jeni dhe iniciator i këti projektit, dhe a është mundur se në base të ngrihesh një ditë bukur dhe të thua që nuk kam ekstremizëm, në base kjo është e pa mundur, por a mendon se kjo mund të minimizohet dita ditës, dhe qëfar duhet bëjë shoqëria, sepse personet saktuar, një grup relativisht i vogël personash, sikur edhe në një qytet i bashkë nuk mund të zhdukin plotësisht, por qëfar duhet bëjë shoqëria? Që themi që zhdukin plotësisht, të thotë që mos ketë në racë njërzore. Sepse shpreha fraur që i thotë që duhet në dy vete që të ketë një shërë. Tonë, po të jemi dy veta, nuk bim dhe akord për shdo gjë. Por mënyrë si ne bim dhe akord, që mos bim dhe akord,
kjo sjell dyshim për gjithçka. Një nga teknikat që kemi mësuar trive është kjo që që kur ka gjurë në rrjetet sociale, siç e ju me drejtë në vitin më parë ndër bot pyetjen, edhe kolegët e mi u adresuan që të përgjigjesh duke duke e ulur atë tensionin, ndoshta duke futur në një shaka. Ndoshta duke futur vetëm një komunikim shumë paqësor, në mënyrë për të ulur vetë ato tensionin që është në atë komunikim që bëhet online, sepse ti me alis rrjetet sociale jo gjithmonë janë më të mirat për të sqaruar diferencat, ndryshimet apo dhe mos më veshme një tjetër. Para ca kohë është ishte shumë interesant me një grup rrjet me sociale mes besimtarëve të komitetit ndryshim fetar. Një lider fetar kishte postuar vetëm një material fetar. Dhe dikush përgjigjen krahu tjetër, s'pam pëlqen fare përkthimi që është bërë, keni futkat. Tani kur ti shpesh në mënyrë edhe në sociale e mas ekranit, gjë e parë që të vjen kush gjush është ky apo kjo që guxon të më ofendojë, të më shajë për përkthimin apo për cilësinë e materialet e këtë gjëra. Po më ka pëlqyer lideri fetar që me shumë bon sens, me shumë kulturë, me shumë edukata, cili është gjëja që nuk pëlqeu nga ky material. Dhe mas diskutuar në mënyrë shumë kulturore, unë kam qenë duke ndjekur për pa hyrë fare në komunikim. Personi tjetër s'duket u ul, e tha, jo, ishte thjesht ta përkthimi sepse ta titullin duhet të përkthyer kështu ndryshe dhe është kjo pjesa nga librat e shenjtë që është marrë që duhet të përkthyen ndryshe. Dhe më thonë, okay, kuptova, tha, okay, edhe ky është këmbështrimi ynë sepse gjithmonë përkthim ka këmbështime në të ndryshme. E para dhe e dyta, tha, kemi vendosur të përdorim një tekst fetar të librit të shenjtë që ka rënë dakord komiteti fetar për të qenë në përdorim. Kështu që jemi bazuar tek ai. Meqenëse ti mendon që të përdor një botim tjetër, kjo leve më për diskutuar dhe meri shumë mi që mas një gati një dite e ca për diskutimesh, unë vëllë gjithë ka në bon sens me një kulturë shumë të mirë. Kështu që besoj që ka shpes, arsu që ne e bëjmë të punë dhe da vazhdojmë të bëjmë të punë, sepse... Pra e një optimist, kjo është të rëndësishë. Edhe gjithë do të theksoj që një gjithë do nga studimi është që bezushmëri e ndaj institucioneve është ende e ullët, patkesisht, nga një anë e marë si komplement ndaj komitetit fetar që ka një nivel të lartë besueshmërie ndaj liderëve fetar në komitetet fetare, por që kjo nuk do ta vëjë që na vendosin edhe të flemi dafina, siç është shpejë e famshme edhe votonin qet, po ta duhet të vazhdojnë të punojnë. Dhe ne kemi synuar me anë projekti që të rinë të njihen që çfarë është duke bërë policia, çfarë është duke bërë zyra vendore arsimore, çfarë është duke bërë institucionet të ndryshme. Sepse më shumë ti njohë edhe nuk shikojnë që okay, këto janë institucione mister ose që këto bëjnë të gjën ose këto janë ata që kanë dorë shkopin, ligjin, por jo që janë aty të hapra për të ndihmuar komunitetet bie kjo niveli fjali mos besimi. Edhe bëhet më shumë vetë bashkëpunimi. Po, pra të gjitha instancat kanë në dorë një pjesë të madhe të lojës për ta. Sepse ne nuk kemi dashur asnjëta që pretendon se jemi ata fjalë qendrorë, ato watchdogs. Që pa më gjë pip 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 ti bim zile, a shiko vetë erona vetë shkuri komente negative ose sokoli vjen më ofendoi. Ja, ka një shkronë, ka vetë para vetë nuk është ky. Por në vërtetë që duhet të përçojmë këtë frymë, këtë kulturë që ne bashkëpunojmë, të lëkojmë edhe që ti themi jo kësaj fjellë ekstremizmit të lunë shumë fjellë e kështu që? Unë doja të shtoja vetëm diçka për të lanë në rajit mas ne, pikërisht e ky ka qenë objektivi se si ne t'i angashojmë të ri që ata t'jenë vetë, jo vetëm të iluminohen apo të mbushen me aftësitë e tyre për të kuptuar dhe për të menaxhuar të situata që mund përballen, por të jenë kontribus direkt të komunitetit dhe... Po, pikërisht për këtë do ata pyesë të një Raxhin. Po, do më përqente. Po, Raxhi, si që thashe dhe më sipër, duke që në një mosh të re, do të themi, je dhe më shumë pjesë marrës në grupe rinore. A ke hasur shpesh sjellje ekstremiste? Si që tha dhe Sokoli, pak më parë sjellje të ekstremiste, vetë ndahen në sjellje dhe mund ta themi më pak të rrezikshme deri në ato që kthehen në një fenomen. Në trajnimin që ne kemi zhvilluar, një nga pyetja që ju i drejtuat Sokolit në fakt ka qenë dhe pyetja jon në sesionet me trajnerë të ndryshëm, që a vihemi ne në rrezik në momentin që ne duam të ndihmojmë të rinj në komunitet kur ata kanë një konflikt. Sepse mbase nuk e kuptojnë të keqen që po u kanoset dhe i duket një e mirë. Dhe në fillim ne nuk dinim se si të menaxhonim një rast konflikti,
shumicën e rasteve ne preferojmë që të jemi jashtë dhe nuk përpiqemi të ndikojmë tek të rinjtë apo qoftë edhe në mosha më mund të themi edhe më të mëdha. Në këto trajnime në fakt kemi mësuar mënyrën se si ne mund të ndikojmë tek këta të rinj dhe t'ia lëmë këtyre të rinjve që të bien dakord me njëri tjetrin për një zgjidhje. Dhe ne kemi folur në fakt për ndërmjetësin, i cili është në fakt mund të themi një profesion i cili njihet edhe nga shteti shqiptar dhe ne në komunitetet tona sigurisht do të shërbejmë si ndërmjetës për të ulur rastet e konfliktit po dhe rastet e ekstremizmit. Pa, ku duket më shumë ky ekstremist tek të ri, tek feja, tek raca, tek cilat aspektet jetës? Në fakt, aspektet janë nga më të ndryshmet, duke filluar nga kjo që ne bëmë së bashku me 5 komunitetet fetare. Sigurisht, më pas mund të kalojmë dhe nga që unë veti përkas dhe komunitetit rom. Unë vetë kam parë sigurisht edhe raste kur njerëzit kanë bullizuar këtë komunitet, jo vetëm nga, mund të them nga komuniteti shqiptar, por edhe ka ndodhur dhe në media, apo ka ndodhur, domethënë rastet janë nga më të shumta. Qoftë edhe në rrjetet sociale, siç e përmendi dhe pastori Ilir Gjoni, kemi patur raste që kemi vënë re këtë racizmin ose edhe mospëlqimin e një kulture ndryshe apo dhe fest tjetër mund të. Por besoj që tashmë me arritjet tua je një zë potent i komunitetit tënd që përfaqëson dhe një frymë jep atyre një frymë më të fortë për ta përballuar ndoshta pjesën e racizmit. Unë personalisht i përkas vëllazërisë ungjillore dhe sigurisht për komunitetin tim shërbej si një shembull i mirë dhe i referojmë dhe fjalës së pastorit që tha fillimisht ne jemi shembull për fëmijët tan dhe më pas për komunitetin jashtë. Nëse ne i mësojmë fëmijët tan të veprojnë si gjithësi apo si personat e tjerë, kjo nuk është një gjë e mirë ose veshja me sloganet e partive të tjerë. Mua vetë më ka ndodhur nga që kam mbyllur stazhin si mësimdhënës në një shkollë nënvjeçare, në një bisedë me fëmijët në një klasë, ata shpreshin me slogane të ndryshme dhe kam thënë që prindrit tuaj duhet t'ju edukojnë që në shkollë nuk duhet të përmenden slogane politike dhe vetë shkollat janë as pak partijake. Pa. Marrëdhënia me median, si ka qenë? Marrëdhënia me median sa kohë? Në fakt, duke qenë se media është një detyrues për gjithë të mirë. Po të flitëshim në aspektin si qendër fetare, mu më duhet prapë t'ju lavdëroj si media, sepse keni qenë gjithmonë bashkëpunues, jo vetëm në këtë projekt që keni marrë pjesë, por ju gjithmonë keni përcjell me seriozitet aktivitetet tona që janë në kontribut realisht i dobishëm për qytetin tonë dhe më gjërë, qarëpun, por ajo që bjen sy është që jo gjithmonë media është në nivelin që i takon, do me thënë, ka shumë nevoj për trajnimin profesional, trajnimin e qasjeve të ndryshme, ju vetë po marë prapë shkas nga ato që ju nëzorët, që duhet profesionalizimi dhe i në dek të ndryshme, i gazetarve të ndryshëm që të marrin përsipër të fokusohen një drejtimi në mënyrë që nëse dikush do marri përsipër që të bëj informacionet në lidhe me qasjet vetare, me problematikat që lindin, si që lindën nga luftëtarët e huaj që u larguan dhe se si duhet i amplifikojmë, unë kam qenë një zë kundër që në kuptimin që i japi më shumë zhurmë se sa duhet në një kohë që ato që do vinë të ardhurit janë disa nëna me disa fëmijë që me një menaxhim më të kulturuar mos të atrashim më shumë atë problemin se sa ç'është, por t'jemi më konsistent në punën dhe serioz në plotësimin e nevojave duke u marr me seriozitetin që i takon çdo problemi dhe në vazhdimësi, jo, sepse ne fatkesisht i bëjmë dhe me emocion disa gjëra. Edhe media nuk është larë kësaj. Pra, ditën e parë merret 24 orë me një problem, mas 2 ditëve u harru fare. Nëse unë do kisha një qasje tjetër, që të kishte një lojë dalimi midis rastësive, shqetësime,
fenomeneve dhe jo, jo ngritjen për alarm dhe për, për, për informacion për interes, por ngritja për alarm për të sensibilizuar aktorët si të bëjmë gjërat më mirë, jo të vëmë shpatullën me, me përmurë njëri tjetrin. Në fakt unë si pjesë e medias kam qenë prezente në sesionet e zhvilluara dhe dua t'ju falenderoj në fakt sepse ndonjëherë natyra në thojza egoiste e njeriu mendon që i di të gjitha, por kur kam marr pjesë në sesionet e zhvilluara nga ju, kam kuptuar që shumë gjëra ishin pa njohura dhe kishim akoma shumë punë për të bërë. Dhe në qoftë nuk mbartin vetë një frym ekstremiste, duhet ta tejçojmë të frym optimizmi që kemi brenda për ta bërë shoqërinë tonë më të mirë. Nuk e di tashmë për ta mbyllur një rezume, doja të dija nga ju cila a keni objektiva të tjera për ta përçuar më shumë këtë projekt apo deri tashmë çfarë keni arritur? Po, po, para kësaj se të dalë sot, do të shpjegoj mesazhin që është shumë e rëndësishme që të vazhdosh në dialogun me diskutet fetare dhe medias. Unë kam shijuar ato sesione që kemi pasur me ju, pyetjet kemi bërë pyetje shumë interesante, shumë të mira. Ashtu si dhe nga ana jonë që ne duhet më shumë të përkuptuar dhe më shumë fjallë punën e përdiqen që bërë punën pa lodhur. Por do të thoj që ndosha ka ardhur koha që si që dhe Sokoli, përfërcët jeta Sokoli që duhet këtë gazetarë që janë specializuar në lidhje me çështjet e komitetit fetar. Ashtu që kemi gazetarë të showbizit apo gazetarë të, të sportiv apo të bizneset me, fjallë me financat që tjetë një të qëka ditë që të ratoj këto tema. Ka shumë histori të bukur, histori suksesi. Para sa kohë më shkak që merr shumë keq që mediat e vendosën aty nga fundi i gazetave apo nga live-et shumë me shkruaje të vogla, ishte në një nga qytetet veriore të Shqipërisë që besimtarët muslimanë kishin ndihmuar besimtarët katolik për rindërtimin e një kishe katolike e cila fat kishte dërzuar, që shkatruar në 67. Po bon, kjo është një lajm fantastik që ishte me gërma të mëdha, sepse përçon çfarë? Për të pozitivitet, sukses, edhe që me ullër këtë gjuhën e urrejtës apo të ndryshimeve. Kështu që ka shumë histori të bukur që janë duke të këndohet të bashkëpunimit, tolerancës, të harmonisë midis komunitetit fetare, që na japin, na përçojnë edhe këtë idenë e bashkëpunimit, të dashurisë, të përqafimit njëri tjetrit. Marrë shkaq për shembull që incidenti që ndodhi me presidentin Macron, tani hipon për që godina me shpull nga një person në dezabë vizitonë atje. Tani mitet e francezë nuk e dha një lajm kështu shumë madh që 36 sekonda ishte katror ta trajtonin. E trajtonin edhe shumë shpejt e ndan. Tha nuk ky nuk është një ekstremist i llumçëm që vjen nga grupi i grupta, ky është një protestues i cili kishte ditë vetë dhe fufara e nxorrën. Tha kur e pyetën që e morën pyetje për organet e policisë, sa që mu shkrep për minutën e fundit, ku erën takoi mbla dorën për presidentin vetë tim, do mu shkrep un xeva ta këta un çmë. Mënyra e vetme për të shprehur revoltën time karshia sa. Dhe lajmi i trajtuar në këtë mënyrë çfarë bën i ul. Urrëtien, zemrimin gjithçka dhe ndikon për diçka tjetër. Sepse media është ajo që nëse do e zmadhon, nëse do e minimizon. Kështu që kjo është tira jonë që jepni më shumë lajme pozitive, lajme të bukur që. Edhe në na vlen në fakt këto këshilla, duke qenë se jemi vetë pjesë e medias. Për të vazhduar tek ajo që pyete ti, u më përpara duhet të të falenderoj që ne kemi qenë dobishëm si për ty dhe për gjithë ata gazetarë. Po, në fakt duhet ta parim keni bërë një punë të palodhur. Që morëm pjesë. Muaj. Dhe me falenderoj vërtet dhe ajo që do shtoja për sa i përket puna jonë vazhdon, jo vetëm me këtë projekt, ne paralele ecim në disa projekte, por meqense në hapësirën televizive kishim diskutuar apo ideuar në lidhje me këtë projekt, unë mund t'jap një informacion të shkurtër që ne jemi duke vazhduar një projekt që ka të bëjë që është që kalon kufit e Elbasanit, duke ndërtuar Institutin e Studimeve Fetare që drejtohet i bashkë organizuar apo i themeluar nga Qendra Bashkëpunimi Ndërfetar me Institutin e Studimeve Ndërkombëtare, por fatmirësisht ne kemi vendosur që atë institut ta drejtojmë ne nëpërmjet doktor Arberan, që do jetë një projekt afatgjat për të kontribuar në harmoninë fetare me objektivin e vetëm që njerëzit të kuptojnë se diversiteti, shumëllojshmëria është pasuri dhe kjo nuk është pasuri e thjesht, është pasuri e dhënë nga Zoti, nga natyra, nga njerëzimi, nga gjithësia. Pra, imagjinojeni shpesh e diskutoshim dhe me tërit si kur tishim një kopi, një model njësoj. Dhe ishte, dhe do dukeshim, si të shofim në milingonë, një mesaj shumë i bukur kjo që diversiteti është një dhurat nga natyra. Të shifim nga Zoti dhe natyra. Pra se të gjitha do dukesh e mërzitshme, dhe kjo i bën gjithë se cilin nga ne
që të mbështesim njëri tjetrin, që t'i themi ne do të mbështesim që ti të ecësh përpara me jo duke u kthyer u bër kopja ime. Ne nuk e dëshirojmë njëri tjetrin të jemi kopja jon. Nëse do bëshim kopja jon, atëherë dilshim nga vullneti. Dhe kjo është shumë rëndësishme. Por duket sikur njerëzit e pranojnë më tepër diversitetin tek natyra kur nuk zgjedhin X plazh për të kaluar pushimet, por zgjedhin diçka më të bukur apo një pjesë natyrës është më e bukur, një pjesë është e shëmtuar. Por gjithë kemi vlerat personale dhe në këtë kuadër do doja që Eriona të na thoshte diçka mbi qasjen psikologjike në këtë drejtim. Drejtim të pranumërit të ndryshme. Po, patjetër. Jemi një shoqëri që than edhe kolegët, Zoti na ka bekuar për të gjitha diversitetet që kemi. Është mënyra më e mirë që të kemi komunikimin korrekt me gjithë secilin. Jemi të gjithë barabartë midis të barabartëve, që kështu nuk ka asgjë për të treguar më tepër, për të shfaqur më të mirin. Kush do jetë më i miri, ato e tregon pastaj jeta, e tregojnë prirjet që këta të rinë zgjedhin dhe pse mos jenë garues të mirë në drejtim të vlerave dhe jo të antivlerave. Kjo pa, ishte mesazh shumë i bukur për ta mbyllur. Nuk e di nëse ndonjëri ka të përshtatur diçka. Unë ju uroj shumë suksese. Thesh hashtagu Save Future. Po, e armë e sigurt. Po. Unë ju uroj shumë suksese në këtë projekt dhe në çdo lloj projekti tjetër që do ndërmerrni. Dhe ju falenderoj edhe një herë që ishim bashkë sot në këtë panel kaq të bukur dhe keni dhënë mesazhe më të vlefshme për shoqërinë. Faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni jon për sot me panelin për katës. Bashkë mirëpafshim.